Qaj të po aty, mërbur? Ha, si duke, ka i njëra? Unë mirë, për t'ju paska hiktroni, mërbur, qa bon aty? Toft, unë mërmarovë, mërbur. Poftoft, mërbac, po ti hyrë në shpi në orën 6 në Behar, të shemi në nëntor, në këtë orë ti për jashtë? Po sa është ora? Po e shemë, 8:20 që ka. Edhe 1:14 Jorë, këtë të pritë të për jashtë e 1:14 mërë? A ka thënë Roma me hinë shpi në orën 10? Po? E pra, po presë më, kam qysh në 6 që presë, me shkuar a 10 më futë të për shpia.